Ministri i Financave Ridvan Bodo tha në konferencë se këtë vit po ndiqet një politikë kujdesshme financiare nga ana e qeverisë duke ulur borxhin dhe shpenzimet. Ne kemi filluar një politikë të reduktimit gradual të borxhit dhe deficitit, edhe pse jemi në parametra krahasimisht më mirë krahasim me vendet e tjera, ne mendojmë që për një zhvillim dhe mbështetje të qëndrueshme më të mirë për ekonominë e vendit do kërkoheshin ritme ose nivele më të ulta të borxhit publik dhe kjo përmes uljes graduale të deficitit të vendit. Në këtë kuadër jemi duke diskutuar dhe ke vendosur si qeveri që duke filluar dhe nga viti 2010 t'i adresohemi një politike më të kujdesshme makroekonomike. Zoti Bodo tha se asnjë bankë e shkëputur nga të tjerat nuk do ta ketë situatën e kontrolluar nëse i gjithë sistemi bankar dhe qeveria nuk ecin në të njëjtin drejtim dhe nuk bashkëpunojnë. Ekonomia reale, tha zoti Bodo, ka nevojë për më shumë financime dhe kreditime. Pra, sistemi, ekonomia reale ka nevojë për financim, ka nevojë për kreditim. Nëse do të mendonim kështu, do të ishim shumë kollaj, nuk do të jepim asnjë lloj kredie, merrni dhe investoni ato vetëm tregje financiare. Depozitat e shqiptarëve do të ishim të sigurt se nuk kemi bërë gabime në portofolet tuaj. Unë mendoj që duhet kemi një objektiv të dyanshëm. Së pari financim të ekonomisë, kreditim të ekonomisë. Dhe këtë kreditim mbi baza të shëndetshme, mbi principe dhe rregullat vendosura nga Banka e Shqipërisë. Ndërsa guvernatori i Bankës Qendrore të Shqipërisë Ardian Fullani tha se qëndrueshmëria e treguesve makroekonomik po bëhet gjithnjë e më domosdoshme dhe për këtë sipas tij nevojitet bashkëpunimi të gjitha palëve të interesuara në ekonomi dhe financat e vendit. Zoti Fullani thotë se për një kreditim të frytshëm banka duhet të rritin transparencën e punës së tyre si dhe informacionin për qytetarët. Këto institucione duhet të ndërtojnë një strategji të qartë komunikimi me publikun për produktet që ofrojnë, kushte financiare me cilat i ofrojnë këto produkte dhe veçanërisht dhe shumë rëndësishme avantazhet konkurruese të tyre ndaj bankave universale në kushtet e financimit dhe të asistencës që ato janë të afta të ofrojnë në lidhje me mirë administrimin e portofolit të kredisë.